Pas kërkesës e drejtërisë së shkollës së mesme teknike Preshevë në Preshevë, Ministria e Arsimit ka lejuar që këtë vit të hapet edhe një paralele në drejtimin e mjekësisë. Sipas drejtorit Ela Tarifi, interesimi i nxënësve në mjekësi ka qenë shumë i lartë dhe këtë vit do të ketë 37 nxënës. Kriteri i pranimit ka qenë sipas suksesit, pasi Ministria e Arsimit anuloi provimin e semimaturës. Të gjithë ato nxënës që kanë shpreh dëshirën e parë në mjekësi dhe kanë pas 100 pika, ata janë regjistruar dhe ata ishin 36. Një ishte bineç, dy ishin bineç dhe ai është ka bërë kërkesën dhe është pranuar këtu në paralelen e mjekësisë, ku tani paralelja e mjekësisë numëron 37 nxënës. Për shkak numrit enorm të rritur në 37 dhe e cila është rregulluar që me lisht të kenë 30 nxënës, kemi bërë kërkesë Ministrisë së Arsimit dhe Ministria e Arsimit është përgjegjur pozitivisht që kjo paralele të ndahet në dysh, mirë po pa fuqinë e nxënësve të tjerë apo rritjen e numrit në paralele, kështu që mjekësia tani dy paralelet e mjekësisë numërojnë njëra 19 të tjetra 18 nxënës. Këtë vit shkolla mesme teknike Preshevë nxjerr edhe gjeneratën e parë në drejtimin e mjekësisë. Ndërkaq kjo shkollë tashmë ka bërë edhe sistemimin e nxënësve nëpër drejtime të përcaktuara dhe deri tani ka filluar edhe sistemimin e nxënësve që janë paraqitur në afatin e fundit. Aty ku është plotësuar numri që nga qershori ata janë të radhitur, janë të sistemuar dhe që nga dita e djeit apo që nga 2 shtatori kanë filluar edhe të vijojnë mësimin e rregullt. Kurse në paralele të cilat ka ende pa plotësuar, kemi një numër shumë i vogël, është në paralelen serbe ku janë 18 dhe një numër, një nxënës duket ka qenë e pa plotësuar paralelen në përpunimin e drurit. Aty ka në afatin e tretë që e quajmë ne, kanë konkurruar një numër i madh i nxënësve, diku në 20-29 nxënës pritet të jenë të pasistemuar dhe ata të gjitha ata nxënës mbas dëshirës së tyre dhe mbas të numrit të nxënësve nëpër paralele do të sistemojmë që në ditën e premte dhe këtë që në javën e ardhshme do të kemi të formuar të gjitha paralelet. Drejtori Ela Tarifi gjithashtu ka thënë se gjatë kohës së pushimit në objektin shkollor janë kryer edhe një sëri investimesh, kështu që gjithçka ka qenë gati për ditën e parë të shkollës. Në këtë vit kjo shkollë do të ketë 47 paralele në gjuhën shqipe, 4 në gjuhën serbe, me gjithsej 1218 nxënës.